Ne čo? Obieš sa, jak sa ide! Wow, tu jam za tých, tu! Došta ma talóny len k zúšom. Hajde ma repar, hajku! Čkáš tu? Prvilu nečíkujem sa aj toze. Se sad povie na Madony Pejburgu. Aj, zotný počom k zúve, bre! Čeby sa bol Mirko kaboče penšej. Pokušaš taj se bon mirzev? Če kušaš? Počem zotný ja pokuš djeten? Kurdan ty din si dresi din. Veď prečat pomen, če som kekal zuprske nirin. Bol keške bol. Upašani zot, zotný. Kužo beča prekyt pomenu kofaj. Skenieru med med kalzu. Popovič kurma mošnuk jom konsi, a detko jom zatit mea zemen. Ajt kalzaj, a? Čem kalzaj? Po man zoni kryt, ez deža s kami thon. Kuž bre tan zoni kryt? A zemi ty me tan zo kryt? Lebra za tim izbaj gavar alajt. Po bara vallohi mare beč. Baš se štul kon. Po nejse. Škoček maj čaj bi mač to. Se da Ramadoni vesa skavrta. Jaškova. Vlad, ty si patiun šeft. Del. Del kašbur ta šaftyren. Del se kuj bars nuk e kam. E se bisa. Rastute nuk ta kam bre. Ramadan. Odan, ku je? Ох, кто ям? Кто? Кто ям? Да нет, Бура. Что тут тебе имеет? Что тут тебе имеет? Что тут все? Титядор. Чё что? Чё что? Чё Дан. Дан. Чё Бурый форт? Чё? Уй. Уй, Азем. Дан. Уй. Масадай пей, мой. Масадай. Šta tu ste pejmi? Šta tu ste pejmi? On je ovdje otaš. Dan. Dan. Jo, Dan. Co šta? Pošapak. Pošapak. Pošapak.
Dan, qysh e bonë natën? A mujtë me fjeta, po të dhim ta? Azem, kush e nuk po të bëjke dhim të plumit, qka po të bëjke pushka të ratis? Po me dije, nuk i këmbo gjoku i keqbre. Pa e, me siguria kënë zonë u dhe ndikuja, Dan. Azem, kër i orë me pështu, atë ka shku menja që mund është më po shirën. E besa mundet me të kolla dhe kulla. Në qatë dakik që e këmë një krisme në pushkës, menja më ka shku që ka kris për ty. Edhe nuk kom pos vakt më me menun tjetër shka. Po dhe diska du me të thonë. Ma vleft ka jeta jute, se kulla jeme. Të rrit njera, vazem Berisha. Ashtë hera e dy që ma pështën jetën. Ta po qa bërë që më në burë. Të dy herat, Zotim ka qunë venin e duhun. Edhe jam shumë i sigur që edhe te kështë e bodi s'ka që shtu si koronë për ty. Paj, i kena pas në rruka njëherë, këzë do lofe të rronë me zëjti. E thash... Dan, hasmi jëtë është edhe hasmi jam. Tan jetën e kom ditë që ti kur nuk e shet shpirtin për kur gjonë. A mujtë me ditë, kush ke aji që gjujti? Jo, Dan, ka kom nga me orë të ti e kom po një hije që hinin Zabel. Po kush ke nuk e dita. Me siguri që si Zagari pushtetit, s'ka pas kush me kon tjetër. Ufa nuk bre Ramadoni, nuk t'i shkobo. Nga shta kanë zho u dhe në mëre, pen si me oktu në qëti ure, u shpun shpi. Le bre besh, mos bën hajgore se nuk është kuha me bë hajgore tash. Jo mirë e kizet një valoj, po inshalla është mirë, e vjen mirë, po... Inshalla, inshalla, unë po eci. E kur dhe në Ramadoni kalzoj si zotnia, dhe që ta shpriti. Kështë ka dollë pe hujtë Ramadoni ty? Besa mërë beq, nuk më ka dollë pe hujtë heq. Se qka ka po Ramadoni për mu me për flamur. Rallë kush e ban këtë punë. Paj, po bre po zotni, veç me shtin kry me hyqmet. S'pa më do këtë bash punë e mesme. Ma e meshme se ajo punë jute, që je mënu me punu më shef meje. Po, zëtni, po... E, cane, a ma qa citer. Pa, ani, zëtni, ani qësh dush. Jo, jenë që këtë këtë. Qa është? E, mërë bish, mërë bish. A po shë se ka njës me trov lifta. Po... Hani zima. Një dyten, Ramadoni, Ramadoni. Pshhh. Ose në sopun në donit, vallohaj vesh. Nese, nese. Haj, gjima po të asil një dërzhav, jo. Beqo, musë qopish, për marat zëutit ji. Në këmi ishtë bord, mi zashkyjet. Orë në uf qajtë urja. Po pashka miset. Bes, qika jam. U boni muj që kur t'ina le. U boni muj që asa boj në pon qil. As nuk pëm erë nata pa menu për ty. Ljoti i syni ta shterë, për ljoti i zemrës korë. Shola i rahatu në atë botën tjetër ku kishku. Midis lullave,
Julja jam. Shpirti ta. Kjo shami, kujton ty. Ma kujton fëtyrën tonë. Bes, baba ju ti ka rapi shman. Edhe pse voni ka rapi shman, shumë po mërzitet. Ashtë mshirë mrena, ku nuk po del. Vesh me nime po rren. Sot ma shumë se kur, isha dasht me t'pas ngaht. E me fol, e me kesh me ty, si dikur. Shalla e qënë zoti hanën, veç aja ma hik mollin ton. Non? Oj, non? Hal? Zemra e nonës. Erda, nono, në erda. Hajde, qi. Hajde, hullë këtu. Që natë se mirë që të jam. Han, sot nuk du lëtë. Sot du veç lafin tanë. Veç pëtyrën tanë e qeshën e tu. Non, irda për ty. Edhe për papen. Pruni shpendri, non. Lutjet e nonës gjithmonë pranohen të zote. Hajde, bac, hajde. Dan, plaga jote në trup, kalzon se ti nuk je ligështu ati mërën. Besa te kësha dit kush më ka plagu, i shkon gjysa të kështit vëta herë. Më rëndësiu që e pështu mirë, e tjera ju gjinët rëni. A zemet ja këmë bërë që dy herë jetën. Jo, Bredan, jetën ja kemi bërë veç Zotit edhe vatanit. Ramadan, a je menue mos i kiku i bërë që? Ja se je keq me najkon. Me dije, ju e si kom kërkujt kërgjo. Me thonë drejten, kom pas kujtu që me Azemin i kem ka që dohe sope pa lau, po këm dul ma shumë se vla. O Dan, mu ma mërmenja si një kod gatë, edhe Gjema edhe Beqa ti kanë mush vesht për mu. Po kohë e ka kalzu që hasmi vjetër, kur nuk bëhet me keri. Azem, katuni që shihet, kalauz nuk donë. Po këtë duhet me koni mësimi mirë edhe për Danin, edhe për neve besë. Ju e dini fort mirë që të Gjema komponu për bukën e gojës e pa kur farhilje. E dina o Danë, edhe krejt katuni e dinë. E me punu me njërës, kur nuk është marrë. Faleminderit, sa tajrë. Po, qka pja mërmenja juve? A u konë ma mirë me jesu në pejktuit e me shku shpitem? Jo, Bredan, kjo është punë që zbohet. Oshtë mirë me najtë këtu deri sa të forcu është pak. Masa ne ishkon, familjes tonë i qëjmë fjallë na. Në kur dëra e që metit, po tu të mashin një shirën. O Dan, na nuk pa munu me dit ku shukonaj. Pra, edhe unë kisha thonë, në të shkon shpit vetë, ma mirë është. Jo, brëbac, letrën edhe naj dit. Ta një shkon, forcohet pak. Azem, të shohum qka po bana dhe Gjema. Dan, një adije, se na kene me u interesu
edhe me gjithë kusht ka plegus. Ani, brapat, ani, qysh thushti, po që tash edhe kjo burë që i roprom, na duken fërkemt. Po ma si po thoni që është ma mirë me shku donit e shpia, ne të pushon edhe pak, e di kur ma vonë shkojmë bashkë. I di unë e do ullë të molit e dzabelit e ku nuk ka përcin halku asajt edhe shkujmë ka dole. Ani, pro, ne të pushon edhe pak. Sa dike, qio po është rakija që akon pru prej Beograd, da po pijemo zajedno. Aj. Kako miriša. Ajde. Ajde, živjeli. Živjeli. Deset stepen. Sadike, qa po kare ja këtu katun? Hala në pëdi, Milan. Veq u bo mirë që kemi lëshu Ramadanin. Gatje këna mojtë. Nuk dishëm se qa me bo me ton. Ne znam shtë të të kashëm. Sadike, une po menoj që jo Ramadan po din di shkalli ne që da priqa. S'podon me fol, s'podon me kalzu. Jo bre, Milan, nuk ma mermenja. Se me pas ditaj diçka kish kalzue, e nuk e kisha unger gjëhat stupt. Dobro, dobro, Sadike, ali treba me këqir ku po shkon, me komporin, qa po bon, qka po fol. Da znash sve ti, Sadike, to. Ton kohën a i punën të gjima. Nuk e kum po kur që a i del shumë. Njeme, Sadike, a ka gzu që kjo gjema bre për Ramadana? A ka ardha, ka vet që a e gjema... Shumë po është dreqi male, a? Po pse po thua është të Milan? Ej, mos bom besati ke kopaja ki spotin kur gjo, a? Neve. Milan, për që është i kvjellët për punë të veta e di. Edhe për dërgjohë ka punu gjithëherë. Gjithë mund e kena posë dorë djatë. Zna që gjemo mirë me poplin, mirë me neve, e leknej e lanej, a? Valla Milan, dikuja ka lonë zot i fuqin, e dikuj menjen. Tako e Sadike, dikuj po jeb zot i dijat. Ko na primer mu, po jeb e le menje, e le fuqin. Valla mirë e ki, te dyja ti ki. Ajde, živeli Sadike. Živeli. Me 10 stepen, ja? Hajde, qikajem. Hajde, se më tiske na bulav. Hajde, hajde. Jo. Do shta... A jetu shku kona? Po, do shta me shku te bi... Te da da zori. Ani, baba, ni shko. Shko se jen mit vetën e pëmërziten. Ku është skeneri? Skeneri t'ja ke palju vesht, vëlla. S'po gudzon me livrit, mo. E, po shazote. Ma mirë me ja palju o nëse tjetër kush mja prej vesht krejt. E kom ditë që nuk e ko ljarë këta kësirotin këtë gjollë. U pa të qupe, është ka gjamati. Po... Edhe të jam rejë brinë. Po i se cili Bob... Ko qef e vlodin e vetë me po mirë. Besa ma mirë dhe se vetën. Po dhe veç... Duhet me na vetë dhe neve që ka menojnë, Bob. Qiftin e skenerit me veta? Gjdo prend... Duhet me di qëfar fëmije ko. Mësluja është të qika jam, se me ty kom bo lafe dhe për pun të shpis, ma shumë se me skenerin. Veç, këto kote funet e këtheve kryt veç ka skenerin. Hajt, shkote zënuni,
Selam bonin kovçeshe. Zeynel. Ooo. Halal kuş ben beri. Ama baskım su emni. Abi kına bu Allah affemizin tahir bertü. Allah ile çıkafla mize tahir bermu. Allah ile ta mtkuf çay zeneyli. Çeniye o ne? Bol buri mirdaş. Fal nert petina. Edhe pse jam fukare. Kur nuk m'ka full me fjallë të rona. Ose m'ka ble diçka, ose m'ka vapore. Zenel, ti a banaj se në burra veç si i lëshora gjithëm? Qaj ti ure jam të shku? Apo vjen? Ja bre Zenel, s'po vi. Pse mëre? Pa si jam kohë në kërë bre, edhe aj djoli mi gjësa herë. Ka pas bo fjoll me atë skenerin e ku me dit ku ishka menja gjimes. Hajde mëre, aj gjima ko marak ma shumë me pos mishterin qaj ti ure. Edhe s'besoj që tha diçka mi gjatë ahera apo si azem. Ja ty be me bo me morë vesh që jem shku atë më bërtosin ka gjafart. Pa s'kan për shka vre, pa në qajtë ure veç besë harren. Edhe me besë një në mësu. S'pa di be Zenel. S'pa më duke t'pune mirë. Hajde më le shkuj në rrina pak. Këqyrën qa për pulle ta morën vesh një sena. Si jam breo në asin njëri që boj fjoll. Po, hajtë se po vi. Hajde shkuj. Sokol, djali e. Të kum po ndër, e morë në këmbujta me fletë. Isha Allah është hajrë. Isha Allah je mirë. Neve në ka morë molli shumë për ty, edhe mua dhe Tahirin. A thumë rëzë, që shpe kalon ditën atje. A e ki ftoft, a ki me hongër, a ki me pija. Molli për ty nuk umhje këtë korë, se je ngoj tukot. Sa herë po njën dyrë të oborët. Gjithë po tha me arë së kulli. Masar na ju në bjerë menë që ti nuk i këto. Ka dhe shumë ku me orë më këthyt. Po shiqër zoti, e kemi shpendjen, mëna hek pak mallin e mërzim për ty. U, a jetja me një letër në tërë, që pas ka mallë mërë e pak. A jetë? Në da Fatime, që se të orë në alë kesh, së kulli ka që letër. O, të gëzuf zemra ja jetë, o.
Hajde shpend Berisha, hajde! Aaaa! Ku me boj shej, mëre! Hajgore, baba, jo shpend, hajgore! I, jo shpend, bre! Apo dhe të mush i qaj toze, që se përvluva qaj! Pjellez një cigare, shpend. Ja, ne jam ato rritë zënë, se së pi. Pas pjellez e azeta, nëse maro ato pizja dita. Iu, shpend, iu, shpend. A, e ke piko që e orda? O besë, ti krej po më harro mu. Jo, Brezelel, po ty t'kam përdit këto. Po loj, që do m'ke orë? Po, e s'dije. Se unë jam usha menë në shpendit më orën qajtore. Jo, bre, po e ke bru me t'a pagu qaj. Po loj, t'ku që e ke bru? Qa po më që dit këto e beq? Kjo qajtoria për krejt është, kush dë më orë me pi qaj? A nështa, ja keni njës me i do njerëzit, kush ban më orë dhe kush nuk ban? Jo, bre. Jo, bre shpend, po që vej sa që dita kur të poshën ty këtu. Si ti veç sët, kur si orë. Besas, Berish nuk vinë. A zemi ka njëherë, asaj kur qaj s'ka pijen. Po sa e orë, gjithë zhorën, pa teja ka bon. Beq, se ki vre ti ka qikën për fjallë të noja? Që vej sa më re shpend. Edhe mu pëm vje mirë si edhe ju Berisht e kënjë pohën. Se Gjema, u shpërton, nuk o përdikan, përdikan. Po që vejsa. Le bre beca la i lele ti. Krejt e dina kush janë Berisht e kush u Gjema. Beza dhe kush u beca. E mëre zelel, mëre zelel. A ju nuk më kujtu si ti nuk din as me full? Këtë gja po të blu nguja, po? Ta di shbejt se nuk jam orë fërt me qef këto. Kesh pa i pi një 2-3 qoja njetë se këmu që. Ju mre, bodh mirë ke bo që i orë. A njeri duhet me dollë, shetë diqka, njënë diqka, po... Ku po dhe me dollë veç? A po dhe flamurin, je shi ka dhoma. Po, po e posh, shumë i mirë. Edhe pse së kulli, ka dhejë të baja gjithë dhe gjakë. Flamuri nuk është të valu, në kullë t'ju. Po para që të urës gjimës, po që besë. Edhe në këknej, gjima, ta si në gjështë kam të në. Veq, e ke këtë gjështë, se ta dojë dy cëpsh. Senel, po që në aune se ka njës më bon ngosh për neve kajtëve këtë. Rrim është vend, po rrim na, na veç lavë kem të bon. Që besa, shpejt kom jo këpu dikosh juve atë gjesht. A, i natin e thivë të kam këta, po që besa. Beq, nuk po di që me mojt me shterin. E nukë se shpendin. O, këta Berisht, asu një ba shumë, asu një ba mështeri, asu një ba kur gjombre, leja lajtë. Nese, nese, beq, ti e di ma mija. Lajle, beq, qa ke puna së kullit. E ka pas plagua ton dhe mësralda, po që besa. Ani kështë spedi,
U beq, unë nuk po kam buk me një borkin, e po kam ku me këshirë s'ka po bojnë halki. U qua, vë, ku pa shkon? Rëse, pi që i fjallë zëtë njësë, e vjen ba një lahë për punë që në këpërësit. Aja, sëtë nuk kam ku, i kam dhe punë mija beq, ditën e mija. Që më zënili, hëve ljëps, hëve zgjës. Hani, i kam dhe punë të mija. Punë që mi kam. Fëpin lazana. Gjete, a kushta dha kitë letera? Po stire, i dode prunit e dyrt. Ani me qysh i dole ke morë letra e njerit huj? Huj dode, po të dyrt kesh, e pruni edhe mura, qka ka? Ani, ani, ju të rritë edhe një ma mirë. Po qele, qele, e këno ma, të këshirum që ka thonë sokulli. Djoli e. Non, bab. Qe, a pishe, mu, dënë ma shumë. Edhe ta hiren e dëmë, po. Huj dode. Për mes soj letre, po du me ju kalzu që on jam shnash e mirë. Ju që shini ton, a jeni mirë. Të non, apo mon mohesh. E di që jetat ka përbol me shumë vujtje e mërzi. Po gjithmonja ke dol. Baba, edhe pse e di që mërzitet, ajo është i fort. Mija zem, shpendi, a jetja, qysh janë. I du shumë e nuk i haroj. Hana, apo mon ban gajret. E di, aje ka ma zorte, po shëqër ju ka juve tëmve, rënjegate dujene. Për mu, mos u bani marak. Na im ka zirë më ka gjatë madhe, me shumë shtarë, po pas ka dhe shqiptarë. Serbisht nuk po di, po është një shak e po na përkëthen. Edhe pse këta, oficartë, nuk kanë qef me nani heq të full shqip, po besoj mësu na shpejt. Me kaq, po e më shiri këtë letër. Kine shumë të fala për idealit ju, sokullit. Non, ty të përqafoj mas shumë të. Dhimtën e shpirtit. Dhimtës trupit i gjinet i loq, veç dhimtës shpirtit kor. E, mujnon. Edhe më bollë për mënura me largu bivenes. Për mënura më mirë me pun të uborit, me pun të shpis. Për pa dihova, mujnon. A pet menja për më rrën të besa. Mujnon, që hova me babën, a vish mrena për rëna? Po, valla, krejt kohën veç në kujtime për rën. E, mujnon, edhe pse një qindë këqijen a i ka bo, a petë mundhimet. A i kanë thonë, babën e mirë duje, babën e keq duroje, nuk i kueqen. Nuk i nga qka me bo, mujbi. Asaj nuk ka dasht në bashkështu me ardë puna, po... E di, mujnon e di. Qka me bo? Tash në gjallët, do të me ka krak për njën e tjetërin. Së nuk e kem kollaj. Po, Majhan, qashtu është. Edhe pse mërzia është ka që madhe, jeta vazhdan. Tjeri, ki jetën për para. Os në këshirë neve. Jeta jon ka praru. Qka në të fjallë i non? Qka më duhet mu jeta pa juve? Pa i kemi bo do vjetë, e nuk i dijet. Shalla ju kam gjithë mërë më i non.
Po, po, qika jam. Ti kime na pas ashtë sa e ka shkru Zotë. Na ta shtë kemë veç ty, vetë me ndritë syve. Ka gjëma ty, kom dash me bollap diqka, si nalë me qik. Falë me nalë, falë shlirë. Hanë, i ke bo do ko martes, edhe... Edhe qka e nalë, falë si pëtë kuptoj kur gjo. Ka ardhë vakti, me pas një nip, janë i mes, e me na i këthy gëzimin, në ftyrën zamër. Nalë. Ko ashtë me i bi? Ramadan, koftu dhe e marë. E runu. Po, paqë. Misa ta herë? Qa po bënë këto vetë? Pa i para dyrëve të mija jam bre shpendë. Para shpisë teme. Po ti ku ke? Qa, ju këm vyna i sana? Pa i, u dasht minimua zemit me quë danin shpitë vetë. Ti vëse këm di që i caj ka të shpejtë, për dhe qa ta dula. Ani, e pse u vanove ka që. Me të kalzu pse e ku kesh tut na që kemi më bërtit. Pse s'pa dija ku mbo mira jo. Hajt dhe fol, fol se pët ngoj. Do e cu dhe s'ne përgatën që atje u zateta pet në zeneli. U boj far zeneli bashkë si kur na dërvesht të në herë. Veç vetën për anë. Ani qka të tha? Paj, mi që po karej, duk për dëmë e nejtë kërkush me to. Veç një dije shpendë. Kur më se këqyrë njerin, pejteshat. Po këqyrën kryj që ka, edhe pun të shiko. E tani? Mu tek, hajde, veç më shkun që ajtyre të beca. Edhe ti u bone me men zeneli të shkuve. Me të thonë drejten, më interesej ke më shku se së jem konë kërë. Edhe thash të këqyri që atë flamurët para që ajtyre së të. Pse a nuk pate ku me këqyrë tjetër kon flamurin veç në qajtore të gjemes, ha? Nashta që ata qaja bilia ke pagu, se aj s'ka dinar në gjep i shkreti. More, për qaj nuk e pota problem. Po... Po qka? Beqa ja nisim i gju do fjole... A ne mos bone fjole me ta? Jo, fjole nuk bona veç, ja ktheva fjole të dhe one. Farë të rosh pishman që shkova. Jo shpend. Mos i bjerë pishman pëse e konë. Bili edhe mirja ke bo që e konë. Në të din, edhe beqa, edhe hyqimeti se na nuk i tutum qajtores gjemes. Po, i shola shkon mira zemi me Ramadanin. Mi që ta herë, forte që deq me bre kjo plagusja Ramadanit? Shpend. Pushka që ka kris, po dihet ku edhe për kanë. Po gishti, që e ka ngrej komen, është shumë imsheft. E nesra nuk dihet, ka heja drejlë gryke. Allaj, për mizat aherë, kërkush tjetër posë hyqimetit? Ja, bashkëpuntorët e tina, sa ta që shdu këqyrin me i bo pun të mjegu. Du të mu interesu e me këqyrë me gjithë kush është? Po, shpend veç, duhet me mjeshtri edhe parënsy. Hajde hina me. Thank you.
Dan, a më në shmejtë? A je lodha? Po i dohet paqarë, vazem. A ne a do me pushu pak? Po i shumë nërë, vëllog, shumë pushu pak se edhe ashtu nuk ka farë largë shpija për i të ujet. A ne pret, pret të ashtu e sejtërën pak tu. Moj për prisë tu. Allah i ledan, me të vetë për drejtë Zotit, apo të konë zemra në ikonë. Vëlla, unë ju azem, se nuk e di që i këmë po kesh kuj. A bon vakisit a ka bo dikush që ty nuk po të shkon menja, po mu po më shkon menja. E di ku e ki lofin, azem. Po, hish nuk ma mërmenja. Se, me pas dosht me mjek qafe, so im konë mrena, ma halaje ka pos. Që besa zutit unë nuk ja kom besen, hisha si fije. Pra mundet me konë edhe qashtu që shpo thuti. Ves një dije sigurt, se qaj që ta kanë zonë pritën me të vra, e ka ditë sakt, ditën edhe kohën kur ki me dalë. Valla më razem, unë ma shumë pëvroj menën, se pse ka bo këtë punë, se kush është taj që ka bo. Gjithmonë e ka hongër i pafajshme, Adan. Një dije sigurt, se herë do kur, kanë më munu me ta gjujtë gurin largë e largë, veç me ta hupë trapën. Kam njësë me mësu edhe në kapak të hile, vazem. Kam njësë me mësu. Ane, pse po thua, Dan nuk e di pse ka ndasht me mbra. Dhe sa mire kite. A që u ma zem shkujmë, se bol po shumë. Hajde, hajde, dalë prit një mëjt pak. Shënë të mishë pak, së të të vishë, si. Vetë që të vesh një nema pak. Qashtë, a ki mirë? Mirë. Zoni dritës, non. Po, valla, ve drita. Hajde, oj dritë, hajde! Pa, t'kam t'fort. Shili. On. A kia. Ka dal, ka dal. Pjan zë një frime njën atjetërës. Mua m'harrove, a? Po, ku harrove t'non, o bre? E, muj, non. Qështu është dash një mutra? Po, vesh t'i shkona, me. Moj non, mos bank shto. E di, po nuk po moj me nol vetën ka njerë. Hajde ullu të rritajte. Mëse moj mërzim rana, që te jashtë, falj me neve. Na, jena qikat e tua. Dhim ta jote është edhe dhim ta jonë, dada zoj. Edhe,
Unë nuk e dita që është hëna këtu. Unë erdha me të pa ty, me fol me ty. Me kajte me kesh bashk. Me ndo gëzimin e idhnimin bashk. Qashtë të qysh është edhe jeta. Ka një redh, ka një ramel. E mujbi, Zotit i plëcov tana dëshirat. E kofshe gëzume gjithë jetën tome. Shpo din mu me ma gëzu këtë zemër. Po, drit. Falemnerë s'prej teje. Që kur nuk nga ke arru. Nga ke gjind edhe ditë mira, po edhe në ditë liga. Hon, ta dazoj. Unë e këtu jam rrit. Me bukën që e ke gatu te. Që ashtë që shenë rritë dhona me besën. Edhepse e ke që ka ardhë prej vlotem, unë e kur nuk ju loj juve, kur s'kam ju harru. Bashaj me mutër. Dan, nuk po vi mane, se nuk është mirë me më pas familia jote kusht ka pru. Faleminderit, Suazën Berisha. Pej sudit, kom vlo, e shku vlot. Ruje veten. Ruje veten edhe ti, Dan. E këtu dit, kësme të që e dhe shpendin, me vetë s'ka i kjollet. Hajde, me që mirë. Besim! O, Besim! Baba! Baba, atë kanë që pli burgu ta? Po, di olë jam, që ishë beshem në qunë. Baba, që ka kikët në këra? Ko gjë? Në natë jam që në natën e... Kom rëshit, jo më vro pak. Sholës ta ka boqaj me dhomi se... Kur të rinja pa e vro me pushkë se la. O, trim i bobes. Qashtë dhëtë një gomë bobes. Trim. Bob, a ke orë vetën atë një mojnë e kësh? Jo, një shakën për mëjë. Nuk e në gjeti. Pse nuk e shtinë e mrena? Nuk kam qef keqë që këtë tu minë juftë. Edhe ti, Bob, vetë ke thonë që kur nuk dhëtë me arrua ta që në kanë bona e herë mirë. Që besa mirë e ki. Qashtë të është. Po, nuk pa të vakt. Ju dash me shku shpejt të shpije vetë. Hajde hina njërë mrena, e tani dhëtë me shku dhe në qajture të veqa mi kalëzu që me thonë Bobo u lëshu, po jem pak smut. Jela të veqa, ja. Ma mi shkët e batë si gjejme dhe i kalëzoj ati. E pse të veqa, ja? Se veqa Bobo më ka rajt njërë për ty, e tash nuk kam që fasit mja po.
O, prete, djoll jam, prete. Nuk është i kesh beqa. Ves, ko qef me bo, ko qa se shumë hajorej. Hadi hina mana. Hadi mana. Stvarno sadike, apo knashës që pëllëshonu në që ato dostin jotja Ramadana? Milan, unë doste kam vetë zemen. Deri dikën zënunin, ama zemen e kam dost musht. Ramadanin e beqen veç i shësi pjuna të shohet. Ala vedreqi që po je, sadike, ti po je si kur aje që ishpo thot pjuna. Po e qashtu ashtë. Gjema kur do ishti në luj, kur do i qëtë pëj luje. A, mos po je dhe ti qasajnë e pjuna? Ju, vëlla, Milan. Unë jam cung i furt. Me mu nuk mundet me lu kërkush. Dobro, dobro, sa dike po bënd pak hajgara. Unë e po një ti mirë si kon qaj o parja kuqe. Apo din që apo do në me thanun e ti? Falë, që apo do në me thanun e lanë? Ti, sadike, po duesh me shku edhe me pa a ka gzu që a e gjema për Ramadana. Besa, bëllë mirë e kujtu. Bash mirë ku ka me shku se me siguri gjema pret në i dash për Ramadanin. Ja, bre, nuk po beson që a e gjema po pret në dashin për Ramadana. Shumë po është ta maqar malë që a e gjema. Jo, besa, jo. Nuk o ta maqar, po qua dhe shkujmë bashkë. A sa shto bashkë, bre? Paj, edhe në kuftë që gjima si ka prit doshin për Ramadanin, për një dyve prep. E tja grohë mishit e rakiz derin saba. Ne, ne, sa dike. Une nuk po vjen, po shkon t'i vetë. Pse, bre, Milan, mos ma prishtifin. Po shkon ti vetë, sa dike se qajo Ramadana nuk po dënë me pa mu me si. Je znash sa kom reju në qata Ramadana me stup ca këtu mrena, bre. Aji, për qata e kia? Pas mu s'ka qef mon pa me si. Edhe në ku që ja ke dhonë në i stup s'ma shumë, s'ki qka i bënë. Puna e lypë qashtu. E, hola, se nuk po dënë me full kur gjo. Nuk po dënë me kalzu kur gjo. Nejse. Po shkojun, a me ta pru do mish ka dvi? E, tako može. Ele mish, ele rakija. Za zdravlju Ramadana. U bomila. Hajde, na zdravlje. Vidimo se, čao. Valla jem bo marak me razemin. U vanu ko gje shumë. Jem bo marak edhe unë e miqë. Po ta leqat e te u dha mu dhe po këshyri më s'po vjen. Pa del shpend. Del se t'keqes nuk po i dihet. Bo miqë. Valla ku menu që po bohet në armir për neve. Po jo, se qere po shkon ma keq. E, moj gru. Po i shia i keq, ta bje ukun të dera. Po, veç sa të së të mboj dhu heq, se e më gzu që në ka që qatë lejtër së kulli. Bash mire ki. Po, vëlla, edhe jetja hes ka pritu mu maknu, sa heri kom thonë e ka knu. Po, pse me pritu oj gru, që i ka re? Po, po, veç ka një heron e dimi mërzit njerëzit, kur të më teke diqka. Vëlla, bash mire ki se një me qashtu i. Dhe da fati me. Po që unë anë e përshkoj, masi nuk është hona këtë, të baj buke në gati, e vjen bo bale që dhe në gati buka. Ani, ani, vëlla, shko. Ani qika jam, ani. Shko e kry punt. Se shpia është si deti. Gjithë ka pun. Edhe gaj në anë stane pak. Ani, ani, kujna pithu. Po kjo është me e vynë se ojshja. Hajgore, po bëne qika jam, se kjo e djenë se e vynë e jeti. E di, ojdatë.
unë këtë shpi jam rrit. E, po valla, qashto është, e i shole e gjoni djallë të mirë, qashto qysh je vetë e mirë. Mëse ku qike noj grue, edhe mësu gotë me qute burri. Sa zemi ka thonë, kjo qik është e juvja, edhe kam ju këqyrë deri sa të kthehet Sokoli pej ushtrije. Për një me a? E kum ditë që thu për një me a, po për një me dhe për një me. Ju veç diri sa të vjenë Sokoli prej ushtrije, po sa të jamën e këto, kam ju bohë zmetë, si me konë qika ju. Faliminer qika ja. E, unë falë se une bona pak hajgare, edhe me Fatimen, edhe me ty. Ani, ani ta herë falë, masina që lute dyja turta. Po? A na qatë neve dyve kështu mërbirë, herë ti e herë une të dalë për shpije. Nuk jam të shku kërkojmë, po... Po qka? Dula me këshyrë për ty, se u bë në marak me migën. Ka gjavë nëve. E po nuk është kalaj me jetës me njerit plagosën. Ti nuk e këtu me mni mu. A ne, a shku të mirë udhës, a jo po nëjkosh? Ma mërmenja kërkush nuk ka mujtë me na po. Se i kemi ra udhës Zabelit, a ne i verës edhe kërkush nuk i bjenë se lemo tash dimnit. E mërë e bavë, qështë si e dhe të puna. Tëna të fjallë tegra që i këna në rrumë me Ramadanin, apet se apet, ti u dëfë me pështu. E po, për si ta gjithmonë kanë thonë, me mujtë me bo sabër, mirë është. Isha këthuj ma herët, po ka erdha udhës u zateta me një farë Zenelin. Majti që aty një cëpë herë majti. E njeti? Që Zenelin? Nuk e kom njëf, po ta shë një. Ani pse po që ditë është pra? Po që ditë nëse bashku nuk po kujtej ke njëri, po zatet kënë to. Ma herët edhe unë e zatet e së tje. Pa i fukare është i shkreti. Ly pun ku të mërnet me gjithë, me siguru një kafshat buk. Po po, me siguri. Po adin qka? Hajde shkojmë Himrana. Se na tybe nuk mujna mi as gjithë problemet e Zenelit. Kur ka nevoj na i herë mujshë minimu, mirë është. Tjerat nuk kem që ka me i bo. Bob, kur të shkojmë në ud, du me bo lavdi shko me ty. Po mëre, uda për qëta është. Hajde shkojmë. Beqo! Që e Sadik? Hajde, Sadik, hajde! Pa i ja, si ja. Interesant është puna jute, Sadik. E, pse ashtu o bet? Që pse? Kur vje këtu, në qajtë ure, ose të gjema, je krej tjetër njëri. Ma i mirë, i kolajshë me bolat. Atje, atje je të zejhër. Beq, unë jam që është e li puna. Atje jam veq i metë. E këtu, muaj me ka dështë pak. E di, e di. E kumë provu në lëkur dhe me dhunë. Besa, ti mirë ke pështu në këndrej Ramadanit. Një me që e përmen e Ramadanin. Pasha një zët, kryt shtremt unë kam e të këshyrë kur po vjenë. E së në ka shku menja që e vjeti. Mos bërë najgare o bëqë. Ramadanin dje e këna lëshuë. Edhe unë me zët një që ashtu kem ditë. Pe dje e tjem të përit. Po... Që s'ka ordha? Bërë Sadik, nuk di që au kjo punë. Hone, hunë pëtë veti ty e ty pëm vetë mu. E Ramadani kërkun, pa nuk arde. O, Sadik. Parti e paske pru Ramadanina. A më bafe ti këna post dje me shupi burgut. Po qa më këni tek mërë mungë. O në erdha këshe këni prej në i kenxë, thashti bim mishit e rakis, e po më del krejtë e kondër ta. Gjim, Ramadanin djekën alë shumë, e mas ju dollë për i burgut qka u bon, unë ma shumë nuk dije. Ashtu, a? Beq, shkotit e shpija Ramadanit e këshyra u këthy Ramadanit për i burgu.
Se diçka nuk për vjenira mirë kse farpune. Veç për atoj që tu e shkoj ma dikuk zë. Hani, hani, sa të këtë unë që më nashëtje. Dhe për shpend komete, se jem të të prit për qatë lafin që njësem të dyrë që atje. Bob, du më të kalëzgu të shka para jetën. Para jetën? Ka bo diska që nuk duhet ta? Jo, Bob, nuk ka bo kesh kur gjo. Gjithu kone e urë dhe e ngushme. E ka mëtër të mirë. A njësika është puna, bro. E ka pos lafa e me mu për një fardjolli. Që një fardjolli? Me demek nuk ka ka bashkë e urë që ashtu që shpëthuti. Po jo bre, po vaktin e katash. Mirë dhe mirë, mirë. Hajtë falë, kalëzaj, qysh është puna? Po të kalëzaj veç ato që ka e dione. Dada Zoj, unë isha që ka dollir. Por edhe pak i motër, se përna kalon koha e përna hik mërzin. Hon, edhe pak e bjen tire, nuk përdu me shku për tërë të shpia. Ani, ani, që shdush, e të bo shnet që jelbe. Halim diri, Dada Zoj. Ta shë mora vesh. Po ti, a ke vetë nëjkon? Po, Bob. Pe këm vetë, kanë më ga morë menja. Po, së më ka fullë kërko shkesh për ta. Shpend. Janë gënda raste që neve në kanë dhonë me kuptu se gjithka s'ka bëhët pa vëndet edhe pa dëshirë, është e shkrume me dështu. Që është, është, e këna provu edhe vetë. Po, pra. Flasu në vetë njerë me ajitë, basa në interesu në pra djale, pra të shpije. Kalëzaj edhe ajitës. Mirë, Bob, që është ta mërbajnë aty? Beq, shka breqat e kutë parasita. Po, zërë një vëllë, që me njerë po shkoj. Beq, a e di gjallë ko është bëtë si gjemë? Pse, që pëtë vynë? Kashtë shpia e ti e gjalli ti më tha që orën shajti ure. Që ku jam adjali Ramadanit? Qa pëm dëmë? Bo, bom qaj me kalzu që i ordhë të shpia. Kë ka ordha? Kur ordhë? Sed. A ish mi Ramadani? E jo, vëllë nuk ish bash mirë. Pse? Se ish rëzu e kish vro ka gjashën për unë. E tash e kish lidh me një shami. Sadek. Vëllaj Gjim, unë për kitë punë nuk pëdisha sen. Që po vi? Po vilon me ty. Ja sa te këti nuk pohet mërë dhe ty. Veç. Mërë veç. Se shkollon. Hajde me botë si shkojme. Monkey, yes.
besim. Por vetë ashtë si ton. Shnitë dhe valla mërdojme. Halko ke dore. A dite kush e pruni Ramadonin? E ola sen zdi, vesh kur ka thirë. E po është edhe i një mëva për me hinë mrena. Hajtë se e morën vesh që tash. Hajtë shkëm. Ka dole që tëse të kojë farë prucke. Ama dyrën, bosir.